Këto propozime kanë ardhur nga degët, janë plotësuar edhe këtu me ndonjë propozim tjetër dhe unë dua t'ju informoj ju lidhur me listën e anëtarëve të Këshillit Kombëtar nga diaspora. Alba Kepi, Itali, Aleksandër Xhufi, Alfred Fizi, Andi Mustafa, apo t'jua lexoj dhe vendet? Pak ndryshim, Arben Cara, Armand Dervishi, Bardhok Doda, Besa Manaj, Berti Çoku, Besnik Rama, Denisa Nelaj, Edmir Çekrezi, Eduard Aliko, Esad Mulaj, Endrit Dako, Erisa Bajaziti, Erion Dasho, Ethem Ago, Fatjon Semanjaku, Gaspër Lekgegaj, Hasan Metuku, Ilirian Proko, Emanuel Çaushaj, Juxhin Gjoni, Leart Vasili, Ludovik Tetaj, Melisa Braçi, Milaim Nela, Nuredin Seci, Petrit Fidani, Petrit Tafaj, Shkelzen Rustemaj, Shpend Ndreu, Thimi Grinjoti, Urim Gjata, Valbona Doko, Geraldo Dashi, Julian Hoxha, Juliana Dreshaj, Zekri Picari. Këta janë lista sipas statutit miratohet në kryesi dhe kryesia e miratoi, por thashë që t'ju informoj.